Mirë se vini në kanalin tonë mësot diqka. Tema e sot më është gjakderdhja nga hunda. Gjakderdhja nga hunda është humbja e gjakut prej vrimave të hundës nga mbështjel si i brendshëm i hundës. Ajo mund të ndodhë ose nga të dy vrimat apo vetëm nga njera vrim e hundës. Zakonisht ndodh vetëm në njera nojë. Pse hunda pëson shpesh gjakderdhja? Gjakderdhja hunda është humbja e Enët e shumë të, të gjakut që ndodhe në hund, ndimojnë të ngrohin dhe mbajnë të njomur ajrin që ju e thithni. Këto enë ndodhen shumë afer si përfaqës e hundës, për këtë arsye ato shumë letë mund të lëndohen. Gjakderdit nga hunda burojnë nga entë më të mëdha të gjakut që ndodhen më thellë në hund. Këto gjakderdje mund të jenë të rezikshme, apo jo, ato ndodhin edhe pas ndonjë lëndimi. Gjagderdja nga hundët ndodhë më së shpeshti të këpersonat më të shtyrë në mosh, për arsyet të ndryshme të cilat do t'i cekim në vazhdem, por nuk përjashtuen rastet edhe të rinjat. Disa prej arsyeve pse kemi gjagderdje nga hunda janë Presioni i lart i gjakut Ateroskleroza Marja e aspirinas Apoq regullimet me koagulimin apo trashje në gjakot. Zakonisht, sa më shumë që personi është i shtyrë në mosh, aqë më serioze është gjakderdja nga hunda. Nëse gjakderdja nga hunda zgjatë më shumë se 20 minuta, ju duhet të kontroloheni me njëherë të mjeku. Gjakderdja juaj është rezultat i ndonjë lëndimi, rëzimi apo ndonjë goditje në fytyrë. Gjakdirdja nga hunda pas rëzimit apo ndonjë aksidenti mund të jetë shenjë e gjakdirdjeve të branqme në organizëm, sidomos gjatë rëzimit me kokë. Nëse ju përjetoni shpesh gjakdirdje nga hunda, ju mund të keni ndonjë problem më serios se që mendoni. Si për përshambull, shenja të leukemis. Gjakdirdja nga hunda gjithashtu mund të jetë shenj e grimcave në qarkullimin e gjakut, trombeve, qregullimeve në end të gjakut, apo mund të jetë shenj e ndo një tumori në hund, i cili mund të jetë kancerogen apo jo kancerogen. Simptomi i vetëm i gjakderdhjes nga hunda, pra është vetë gjakderdhja, por neve na intereson se qëfar është ka këton këtë gjakderdhje shkaktarët më të zakonshëm të gjakderdhjes nga hunda janë. Thatësia e hundëve, që ndodhë zakonisht gjatë dimrit, sepse shkaktohet nga sistemet e nëzhejjeve shtëpjake. Pasta e është nga cmimi i hundëve, Këto dy faktorë bashkëpunojnë me njëri tjetrin, pasi që nga smimi i hundve, zakonisht ndodha atëherë kur mukusi apo langu në hund është i thatë dhe me kore. Faktoret e tjerë Pra shkacet tjera i përfshin lëndimet, ftohjet, alergjit, sidomos gjatë pranverës, alergjit nga poleni, dhe konsumimi i kokainës, pra drogës. Te fëmijët mund të ndodhë për shkak se ata zakonisht fusin objekte të vogla në hundën e tyre, kurse personat e shtyrë në moshë mund të kenë aterosklerozën, e cila është të e arterjeve, pra inëve të gjakut, pastaj infekcionet, presjoni i madh i gjakut, pra shtypja e naltë, dhe të qregullimet me grimca të gjakut, apo trombet, tromboza. Gjakderdja nga hunda zakonisht ndodh edhe si pasoj e përdorimi të ilaceve që mund të shkaktojnë dromca të gjakut si që është aspirini. Ndërsa një faktor më i rral i gjakderdjes nga hunda mund të jetë një shregullim që quhet të langi e ektazia, hemoragjike e trashëguar. Kjo është një sëmundje e lindur, por eksiston. Në disa raste, shkoqet e gjakderdjes nga hunda janë të panjohura. Eksiston pyetja se a mund t'i parandalojmë gjakderdjen nga hunda. Këshilla për parandalimin e gjakderdjes nga hunda është kjo. Preni thonjët e fëmijës tuaj regullisht në mënyrë që ata mos t'i fusin gishtat në hundë. Neutralizoni thatësin e ajrit në shtëpin tuaj gjatë dimrit duke përdorur pajisje për lakështimin e ajrit. Sepse thamë që ajri i thatë mund të shkaktoj gjakderdje nga hunda. Ndaloni pirje në duhanit, tymi i cigares e thonë hundën tuaj dhe i rriton atë, prandaj dhe ju gjakderdhë. Hapë një gojën kur të shtini. Në këtë mënyrë, ju e parandaloni presionin apo shtypjen në enë të gjakut dhe nuk do të keni gjakderje. Qëfar reziku do të keni nëse keni gjakderje nga hunda? Dhe qëfar duhet të bëni? Gjakderjet nga hunda mund të duken të frekshme, mirë po ato nuk janë shqetsuese. Të gjitha gjakderjet nga hunda mund të trajtohen në shtëpe. Nëse jeni duke përjetuar gjakderdje nga hunda, ullun nga dal dhe anoni pak për para. Mbani kokën lartë pasi që kjo ndimon në nga dalsimin e gjakderdjes. Animi për para ndimon që gjaku të kaloj rreth hundës dhe jo në fëtë, pra është gabim që të ktheni kokën mbrapa, sepse nëse ju anoni mbrapa, ju rezikoni të përbini gjakun tuaj dhe kjo mund tja irritoj stomakun, pra tja lëndoj lukëthin. Me gjishtin tuaj të madhë dhe me gishtin të regues, shtrydhni dy pjesë të ansore të kanaleve të hundës dhe mbani ashtu për 5 minuta. Nëse pas 5 minutave gjakderdja nuk të ndalet, atëherë mbani hundët shtrydhur edhe 5 minuta apo 10 të tjera. Mbasit të ndalet gjakderdja, Mos bëni t'i qka që mund t'a shtujat të filloj prap të gjakderdh, si për shembul të përullene apo të fryni hundët. Kur duhet të konsultoheni me mjekon? Nëse gjakderdhja zgjatë më shumë se 20 minuta. Nëse gjakderdhja është shkaktuar nga ndonjë lëndem, rëzem apo nga ndonjë goditje në fytyr. Nëse përjetoni shumë shpesh gjakderdhje nga hunda. Pra në këto raste, ju duhet i drejtoheni mjekut. Për të marë, trajtimin e duhur. Pacientin për gjithësi edhe për një gjakderdit të thjesht shqetsohet dhe kjo e bën që të drejtohet të këmiko. Êshtë dhe tyre mjekut që në përmjet marjes se një anamnezit të holësishme, matjes e tensionit arterial, pra shtypjes e gjakut, examinimit lokal të hundës, pra e kontrolon hundën, për të parë se nga po buron hemoragjia gjakderdja, të përsaktoj shkaku në hemoragjis dhe mënyrën e trajtimit të saj. Por në radh të parë, në mënyrë të menjë hershme, duhet të ndalojmë hemoragjin. E rëndësishme është edhe analizat e gjakut me formul, kohën e koagulimit, kohën hemoragjike dhe trombocitet. Pastaj egziston pyetja si do të mëndihmoj mjeku. Mjeku juaj do të shikoj se ku ndodhet burimi i gjakderdhjes tuaj. A do t'ju bëjt disa pyetje dhe do t'ju egzaminoj hunden. Pra ju a kontrolon hunden me mjetet speciale. Nëse gjakderdhja nuk ndalet vet, apo me vënjën e presionit shtypjes në hund, mjeku tuaj do i duhet të tjeg enën e gjakut e cila po bënë rjedhjën e gjakut, apo më e hundës tuaj. Djegja që e cekëm bëhet me anën e një pajisjes elektrike apo djegses e cila është special për këtë pun dhe do të përdoret për të djegur enën e cila rjedh gjak. Mjeku juaj do të bëjmë pirje e hundës para kësaj procedure. Mbështjelja e hundës bëhet me anë të fashave apo balonat të vegjel të gomës të cilt ndimojnë në vënjën e presionit pra shtypjes do mëzdo shumë për me ndalu gjakderdjen. Apo do t'ju vendos tamponat të hundës, futen disa tupfera apo pambuka në hundë, në mënyrë që të ndalojnë gjakderdjen. Gjakderdjet nga hunda mund të jenë të bezdeshme, ato vinë krit pa pritmas edhe pa pëtomat më ashme, ato gjithashtu mund të duken shumë të frekshme, mirë po zakonisht nuk janë të rezekshme, Nëse ju përjeton një gjakderje nga unë shumë shpesh, ju duhet të të konsultojni me mjekun, por kjo gjë nuk duhet ju vëj në merak të madhë dhe t'ju brengos. Cilat janë kategorit e personave që rezikohen më së shumëti? Më së shumëti rezikohen personat mbi 50 vjeqë, sepse faktor në këto raste është arteroskleroza dhe hipertensioni. Grupos tjetër e shpesht janë fëmijët 5 deri në 10 vjeç, ku shkak hemorragjie mund të bëhen virozat, gripi, fenomenet alergjike që shoqërohen me kruarje të hundëve apo trupat e huaj të futur në hund. Në praktikën tonë, paraqiten edhe pacientë që përdorin preparate kundër trashjes së gjakut, pra antikoagulant, dhe tek ta persona hemorragjia fillon krejt pa shkak dhe edhe pas ndonjë theshtime. Vajzat adoleshente para ardhjes së menstruacioneve mund të kenë epizode hemoragjie pas ndryshimet hormonale, ndikojnë në mukozën e hundës dhe në çarjen e anëve të gjakut. Trajtimi me medikamente. Duke qenë simptom gjakderdhja nga hunda dhe jo smundje, mjekimi është simptomatik dhe etiologjik. Do me thënë, nëse kemi të bëjmë me një sinuzit, që është inflamacion e sinusëve, do të trajtohet njëherë sinuziti. Nëse kemi një infekcion të hundës, duhet të bëjmë trajtimin e infekcionit. Te pacientët me hipertension, shtypje të lartë të gjakut, duhet të konsultohet mjeku kardiolog, interniste dhe duhet të stabilizojmë tensionin. Duhet të eksuar gjithashtu se në rastin e tensionit të lartë të gjakut, hemoragjia nga hundët shërben si valvull shkarkuese e trupit dhe që embron zemrën dhe trurin nga një goditje në tru apo në zemrë. Pra, më një është edhe ndihmis e organizmit. Por në të gjitha rastet, cili do të qoftë shkaku i hemoragjis, mjeku që është specialist i orëllës, duhet të menagjoj hemoragjinë. Prandaj, aplikohen në hund solucione fiziologike për të shpërlar hundën, këshilohet pacientit të mos mbaj kokën lartë, sepse koagulimet e gjakut, trashja gjakut mund të goltitet në stomak, luks dhe të provokoj të vjelura. Kështu që hapen këmbët sa gjersia shpatulave, ullet koka poshtë dhe mbahet e shtypur hunda 5-10 minuta mi disë pjesës së forë të kockës dhe pjesës së butë, kryhet tamponada e hundës. Te pacientët që marrin terapi kundër trashe së gjakot, pra antikoagulant, duhet të këshilohen me mjekun për ndryshimin e terapis. Në sëmundjet e gjakut, patologjit hematologjike pra, pacientët duhet të trajtohen të mjeku hematologë. Në rastet kur hemoragjia, gjakderja nga hunda, vjen prej ajrit të thot dhe të këshillohet këshilohet lakështimi ajrit. Në rastet me rinita alergjike, bëhet trajtimi alergjis dhe hemostaz e hundës. Pra, varsish prej shkaktarit, bëhet edhe shërimi. Për më shumë video të tila, ju lutem të bëni subscribe kanalin ton mëso diçka. Ju falimin deri.